Partisë Katalunase junë të planifikon të hedhë në votim javën e arshme në seancë plenare të Kongresit Spanjol një propozim jo legislativ me të cilin dëshiron që qeveria spanjole t'i kërkohet të njohë Kosovën si një shtet sovran. Nisma e cila do debatohet të martën argumenton se Kosova është një shtet ligjor dhe demokratik me rreth 1.7 milion banor, i cili njëhet si shtet i pavarur nga mbi 100 vende duke përfshirë 22 anëtar të Bashkimit Evropian. Duke u përgjigjur arsyetimeve të 5 shteteve të Bashkimit Evropian që sejnojnë ende pavarësinë e Kosovës në mesin e të cilave është dhe Spanja, Junts ka kujtuar se gjykata ndërkombëtare e drejtësisë vendosi në korrikun e 2010-s se shpallja e pavarësisë së Kosovës nuk ka shkelur të drejtën ndërkombëtare dhe se nuk ka asnjë rregull që e pengon atë të vazhdojë si e tillë. Refuzimi i Spanjës për të njohur një shtet që përdori të drejtën e tij legjitime për vetvendosje është një pengesë për politikën evropiane të përfshirjes së Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian dhe ky është një faktor destabilizimi i zonës në një kontekst të karakterizuar nga lufta në Ukrainë që kjo pjesë e Evropës po e përjeton në ankth të veçantë, thon nga Junts në memorandumin shpjegues. Sipas mendimit të kësaj partie, nuk është e pranueshme që shteti spanjoll ndan të njëjtën strategji si Rusia, Kina apo Bielorusia për refuzimin e njohjes së Kosovës, veçanërisht kur sipas nismës në të cilën Europa pres kishte qasje, Spanja tashmë ka marrëdhënie indirekte me Kosovën dhe që nga janari i kaluar qeveria është e detyruar të njohë pasaportat e Kosovës, pasi vendi është bashkuar regjimit të përjashtimit për viza për qëndrimin afatshkurtër në zonën Schengen. Për të gjitha këto arsye, Junts konsideron se në mbështetje të përpjekjeve që po bëhen nga institucionet dhe populli i Kosovës në mbrojtje të së drejtës së tyre për të ekzistuar si shtet i pavarur, shteti spanjoll duhet të heqë dorë nga refuzimi i tij dhe duhet të vazhdojë me njohjen e menjëhershme të Republikës së Kosovës. Në këtë kuptim, teksti paraqitur thjesht propozon që kuvendi duhet të nxisë qeverinë të njohë Republikën e Kosovës si shtet sovran dhe i pavarur.